Ja të kemi rikthyer në studio, në fakt jemi me të ftuarat e para. Studioja jonë është zbukuruar më shumë se sa kur sot, me dy vajza shumë të lezetshme, të cilat në fakt nuk bëjnë tamam pjesë në botën e ndoshta asaj pjesës së artit që neve jemi mësuar të parashtrojmë vazhdimisht në programin ton, por që gjithsesi e kanë jetën e tyre të lidhur fort me artin apo jetën. Janë shumë të lezetshme që u futën në studio, na zbukuruan studion e vetëm me prezencën e tyre, po edhe me ta gjëra të bukuresh na kanë sjell dhuratë sigurisht për ne. Armita dhe Dea, mirë se erdhët sot. Mirë se ju gjetëm. Flasin të kështu një zëri, sa të mirë. Si binjake janë. Kemi vjen një motra, shoqe. Jo, jemi shoqe. Motra jo njerë. Motra jo njerë. Shoqe si motra, apo shoqe nga këto që edhe mund të zjenim dhe njerë? Tani, në zë shoqëri, normalisht, shoqëria kur është shoqëri që zjatë, ka ko që zjatë, normalisht bëdhe si motër, të gjitha dhe në shpi kemi diskutime, por që përsëri shoqa shoqe. Shumë të mirë, ma vjen shumë mirë që jeni, keni raport shumë të mirë, mbi gjitha që keni bashkuar forcat për të krijuar bashkë vepra arti edhe gjëra që mund të shisni edhe mund të bëni lek. Kjo është shumë e mirë. Në fakt arsyeja sepse ne i morëm vajzat sot në studio është sepse ato bëjnë punime shumë të veçanta, punime të cilat janë ndryshe nga ato që ne jemi mësuar të shohim zakonisht, po themi janë punime të cilat kanë nga një detaj, ndoshta apo një element që i bën krejt ndryshe nga të tjerat. Po më tepër kishim dëshirë edhe të krijonim hapësira për këta të rinjë të reja të cilët e marrin guximin të ndërmarrin iniciativat e tyre personale dhe unë jam shumë kurioze ta di në fakt se si ka nisur ky bashkëpunim. Gjithçka nisi në fakt në bankat e shkollës, ne jemi shoqë për fakultetit së bashku dhe pam që kishim një përbashkë që na pëlqente shumë pjesa e artit, edhe kishim atë dëshirën për të realizuar gjëra nga duart tona, jo të thotë diçka që ta marrim gatshme dhe çdo ditëlindje që bënim kundrejt njëra tjetrës apo dhe shoqeve tona, përpiqeshim të krijonim ato gjërat e veçanta, personalizuara që secila të kishte një kuptim të saj. Ju nuk është jeni arkitekt, ë? Jo, nuk jemi arkitekte, e kemi pak një gjak arkitekturë. Infermierin e përgjithshme. Nuk është se ka lidhje normalisht me dhuratat që bëjmë, me punën që bëjmë sot. Por gjithmonë, kur ishin festat e 1 qershorit, përpiqeshim të shkonim tek fëmijët me këto dhuratat për t'i kënaqur pak, edhe pse ishin smur, pavarësisht se ne bënim praktikën në shkollë. Kur do ikni jashtë të punonin si infermierja? Jo, ne jemi këtu. Ne jemi nga ata që duam Shqipërinë dhe duam që të rrisim punën tonë këtu dhe ta zhvillojmë edhe më tepër. Bravo. Ma, sa bukur të dëgjosh mesazhe të tilla. Unë dha kam 4 muaj në këtë emision, dëgjoj vetëm kur do ikim. Kur do ikim? Jo, ne do të ikim. Jo, vetëm. Po do të flasim çip për këtë që më pëlqeu shumë. Mund ta marrësh, mos nga ato që shpërthejnë? Jo, jo, shpërthejnë. Ajo të tërë që më shumë vëmëndje? Po, se pëlqen shumë. Se ka pa të bukura dhe bisha, që i kishte aji atë trafilin e kush, po, që aji binte petalet e binin, dresa ta puthe ajo të jetë të shmirin e vërtet. Po, për të binte dhe petalet e fundit, aji duhet të vtiste. Po, e nuk është mirë të hapëm këtë, jo, s'ka nuk është se ka ndonjë problem që të hapet, por mirë është... Mos me të në tërës. Mos në e prish ma gjithë moj, po, po e shumë kipë të hapet. Tani, Kelvi... Wow. Dhe dashuria shpërndajt në të studio. Nuk e dhe shmirë. Ato janë përndaj fila natural, por janë të balsamosur. Si, si, balsamosur. Ma shpekon që gjithë të me të në balsamosur. Atërë, balsamosja e këture të ndafilave bëhet me njën të një loj solucioni që është vetëm për këtë lojt modelit të ndafilash. Kjo arrinë që të ndafilat mos e prishën asë njëherë. Dhe nëse mbahet normalisht në këto kushte si që ne i përgatisim, brenda qelqit që nuk bie në kontakt me lagështiren, me plurat, me këto, ajo zgjat përjetësisht. Normalisht ato personalizohen se cila tek baza e drurit, nëse ka shprehje për mamin, nëse ka shprehje për të dashurit e zemrës, dhe normalisht se cila merr ato kuptimin e saj. Ngjyrat janë nga më të ndryshme sipas preferencave të individëve. Tani këtë blu në keni gjetë blu ju apo keni? Jo, jo, kjo është blu, është blu. Është ka fina 4 trëndafil. Ka, janë nga më unikët në fakt. Duket edhe të zi 4 trëndafil. Ka edhe të zi, ka edhe aty trëndafil ylber. Ky është trendi më i ri që ka ardhur. Çdo petale në ngjyra të ndryshme. Me sa e mbani? O, zote mbani. Dhe gojë në gjitha. Atërë, ne këtu kemi sjellë dhurat. Sa e bugur, po me më da heshë, së më qenë që ka dy. Ta me vërtet kë. Ta marrë. Dhe edhe me një. Do bëjmë porosi speciale. Dhe do të sjellim një vetëm një pa tjetër, jemi të për... Kur e menduat që këtë pasion tuaj, që ishte të bënit punimet të tila që dhuratat tuaj ati personalizoni, në fakt ta këtheni në një version ku edhe mund të merni të ndonjë përfitim financiar më pas. Ishte rastësi në fakt që ne nisëm kështu. Nuk ka nisur fare në fakt, asë njerë si punë. Nuk e menduam se do të arrinim këtu ku jemi sot në fakt, se në fillim thjesht punimet që bënim për shoqet në ditëlindje i postuam në një faqe në Instagram dhe pam që njerëzit kishin interes dhe
pyesnin sa kushton, ndërkohë që nuk kishim për të shitur. Dhe ndërkohë dhe faqja nuk ka patur atëherë as emër. Nuk kishte emër, ishte thjesht dhurata. Edhe pastaj menduam që të bënim një emër dhe pastaj kaloi në profilin e biznesit, në mund themi, se normalisht kemi 4 vite, 5 vite që merrem. 4 vite? Jam bërë 4 vite, ky është 2020, është viti joni 5. A erdhi kjo si një domosdoshmëri që njerëzit kishin për të bërë dhurata të veçanta? Gjithmonë është kjo pyetja që, ore, ka ditë linë, sidomos për çunat është një çik më shumë problem. Ore, ka ditë linë një shoku im, si çfarë ti bëj për dhuratë? Tani në fakt njerëzit e kanë zgjidhur këtë problem. Nëse dikur më parë për një dhuratë duhet shkonin në dyqane, të kërkonin, nuk e di, ndoshta një bluzë apo diçka tjetër, një palë këpucë në rastin e femrave apo një çantë. Tani menduan një, më thënë, ka ardhur trend i ri që njerëzit kërkojnë gjëra të veçanta, gjëra që të jenë unike për personin me fjalë. Dhe kështu pra kanë filluar dhuratat. Ti mendon diçka për një person, çfarë dëshirosh këtë person, çfarë profesioni ka, çfarë moshe, ngjyra që i pëlqejnë dhe në bazë të gjithë ideve që ti ke për të person, ne krijojmë një dhuratë, e cila në përgjithësi ndodh që të jetë unike vetëm për atë person. Pra ka disa raste që ajo bëhet kreative vetëm herë e parë. Pastaj normalisht nga postimet në Instagram ndodh që mund bëhen dhe disa seri ose të përsëritet, përsëriten. Pra është më e kërkuara, dhurata më e kërkuar. Dhurata më e kërkuara nga më të ndryshmet për mosha të ndryshme. Për mosha dhe për raste të evente të ndryshme mbi gjithë. Fëmijët për shembull kemi ato certifikata të personalizuara që secili nuk di nëse ka mbetur në një fëmijë pa e marrë diçka të tillë në shtëpi, do të bëhen me punime dore, me ruaza, me kopsa që ndiset rregullohet emri, domethënë i fëmijës me gjithë elementët, mosh, peshën, datë gjatësinë, datën e lindjes, foton e fëmijës madje. Vetë realisht një kujtim shumë i bukur. Kemi trëndafilat normalisht që nuk mungojnë që kur jam futur në treg, mund të themi. I kemi kutia me papiruse dhe ose me foto, me e cila gdhëndet në pjesën e sipërme të kutisë, është nga dhuratat më të kërkuara. Edhe kjo është vetëm pjesën e të rinj. Edhe ora e rërës në fakt është shumë e kërkuar. Po, patjetër. Ajo është një hën në fakt që ka edhe elemente. Nga forca është një jetë. Ajo nuk ka forca. It's a nice. Unë jam britja. Friend is the moon and his friendship is light. Pra, miku është një hën thot dhe shoqëria është një dritë. That once follow up on you, will enlighten your life. Që nëse e gjenë, do të ndryshoj gjithë jetën. With love from Esther. Me dashuri nga Esther. Esther besoj është amerikane, po? Esther jo, shqiptare, është ishi vajzë ka bëllë porosi dhe ne sot këtë marrë në fakt të studio. Shumë e bukur, po me qartë, është këtë keni për vetë, dhe? Është, ajo është një hënë në cilën ka elementin që mund përdoret si ambazhur. E pra si futet të brënda? Atëra ti vendoset pjesa e fishës karikimit. E kemi në fishën? Momentalisht me vetes mund ta merrni për shkak të studios, por ajo ndizet dhe funksionon dhe si një lamp në dhomën e gjumit. Është e lezetshme, nuk është e jotja Lera. Tu marroni një ambasadë. Nuk do ta sjellim, do ta sjellim edhe ty një të tillë bashkë me trëndafilin. Ai lati do ndonjë gjë. Po më shon në si këtë orën e lezetshme këtu që më tërhoqi vëmendjen. Ai është një orë drurë. Edhe nuk me afrojmë shumë se pasa gjithë si foto dhe nuk duham që të cënojmë si tu asha të privacinë askut. Me zi pashu nga këtu dhe isha vetë po, jo, në se cilën nga numrat në fakt ka foto të personat. Persona, kjo është nga rrisit në fakt, rrisia e fundit ma dje që kemi kryuar, është ore personalizuar, bëhet e materialin dru, ose në pleks, rrasi konkret është e materialin dru, është një orë e cila gdhëndet me dedikimin dhe emrin e personit që merr dhuratën. Gjithashtu në 12 në orë të ndryshme, në 12 numrat ose 8 numra varet sipas dëshirës, mund të vendosen momentet më të bukura të vitit atij personi. Në këtë rast janë bërë për një zotëri, për një familje dhe kanë vendosur momentet e tyre më të bukura. Gjithmonë është ora ajo që simbolizon kohën që ne i kushtojmë një individi dhe është gjëja më e çmuar, kemi thënë, është koha dhe në këtë formë duke parë gjithmonë ato fotot na kujtohen dhe çastet që kemi kaluar. Po përsa i përket personave që ndoshta janë pak më të mëdhej në moshë, çfarë dhurate mund të bëhet në ato raste? Normalisht është edhe një trofe druri në të cilin ne gdhëndim dhe fjalët më të mëdha, si mund të themi, mirënjohjet apo personin, mirënjohjet apo shenjat e vlerësimit të cilët individet i kryejnë këtyre personave, por që ka dhe punime nga më të ndryshme si stilolapsat e personalizuar. Ja, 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 Kjo po, me flutur, me kave dy edhe me bashka. Edhe... Po e kanë balsamosur dhe flutur. Edhe fluturat është balsamosur. Se gjina e bëgjur. Jo, nuk mund t'i bëjmë atë gjëra, normalisht. Nuk është... Jo, më toni që e gjenë të ngordur, për shumë. Jo, normalisht, ajo që si do dekompozohi, këshu që dhe nuk arinim do të. Jeshtë dekoruese.
Okej, të mërë dhanë qikë. E le dhe qme. Shme bukur. Me pa fjallë, edhe këtë të parëm, për shofër, ajo është me punim pleksi, të cilin edhe këtë është një ndërduratat më të pëlqyera për qifte, në raste fejesash ose në raste martesash. E le dhe qme dhe kjo. Ajo të regon që se djes në momentin e propozimit ka thëmë po, edhe ajo gëdhëndet me emrat personalizuar, me shprejë nga më të ndryshmet edhe me forma siluete nga më të ndryshmet. Po, normalisht, për shtëllë e eventit. Pas të eventit. Në rëtë rast, në përgjësi, vendoset kur djali propozon vajzës për, më pësak, ose në Shqipë, si se themi fejohen, durata një është një nga duratat për fejes. Po, normalisht... Po, sa ju ka përfa kitë ndodhe vërtet kjo situata? Ju është ullur dikush të deri tani? Deri tani, jo. Deri tani, jo. Presin. Edhe punë të mirë. Edhe në shkollë. Ne me mësuar me... Me kompjuter, me të tuaj, me të gjithë. Në angjisht e besoj të mbrojtë urejtë. Po, njështë. Familje të mirë besoj, se të tuaj, e po së shumë mirë. A mirë, për një lajmërim, kemi, jë më kotë, i fëtuam dy vajzat sot në studio. Jo, vajzat janë mirë. Janë mirë. Mirë, në fakt jam kurioz për të hënë, në çfarë materiali është kjo? I vjen poçë ai. Atëherë ai në një farë mënyrë është ambazhur, ka një material, materiali normalisht është plastik e përpunuar. Edhe si keni lyer vetë atë? Ai vetë me gravim. Ajo është me gdhëndje, është komplet me gdhëndje. Nuk shihet, nuk ka asnjë element. Një pyetje, ju kur e nisët, nuk besoj që keni nisur me makineri që përpunonin e tjerë. Absolutisht jo. E kemi nisur gjërat e para që keni bërë. Gjërat e para që kemi. Një kutish shpërthyese. Po, gjërat e para. Jo, jo, okay, para kësaj ka qenë një buqet me lule, të cilën e ka marrë unë dhurat. E kemi bërë Angelës. Jo, fillim ka qenë imja, ka qenë për 19 vjetorin tim. Ka qenë 19 vjetorin ideja, zë unë po mendoj qëfar dhuratë të bëjt, qëfar dhuratë të bëjt. Normalisht duke qenë ajo ideja handmade-in, më pëlqen të shumë. Dhe thash do bëjt 18 rëndafila prej letre, dhe vetëm një rëndafil që do t'ishtë të rëndafil natural. Natural. Dhe gjithë ideja e kësaj ishte 18 vitet që lam pas, janë të shkuara, janë të ngrira, ndërsa viti që është 19, që po vjen, do tjetë i ri normalisht, me jetë të resë, që ishte dhe të rëndafili i natural, dhe shpresoj që t'ishte viti shumë imbushur gjithë dashuri, dhe normalisht të ashtu besoj shkoj. Ishte një viti mbarë. Po durata e parë që ju keni shqitur, që morët parat e para? Në fakt, të themit vërtetën, se normalisht, e para nuk është shqitur. E para u bë porosi dhe në mbeti... Pa u marë. Jo. Ka qenë dhurata parë, ne jemi ndjerë realisht shumë keqë. Ishte shumë zhgënjime, fakt. E menduam, unë njësë ditë qka dhe ndërkohën mbeti aty. Si pëlqeu apo qa? Jo, ajo ishte jashtë Tirana, dhe ishte ajo ideja që si do të asilni. Ne nuk e dinim të pjesë, ajo thjesht bëri porosinë, ne e kryem porosinë saj, dhe ndërkohë tha jo, po nuk jam Tirana, nuk e marë dot, nuk kam si dita marë, edhe okej, mbeti aty dhe ne... Por atërre, të me thënë, kohën që ne kemi filluar, postat private nuk kanë qenë funksionale, sepse ato tani kanë ardhur të mundi, atërre ka qenë vetëm postat shqiptare, njerëzit nuk e dinin se si funksiononte, normalisht tani informacioni është më... Me zeruar. Me zeruar, por që në kohë që ne kemi nisur, ka që pak e vështirë në fakt. Dhe ne, duke që se atyre s'ka patur as postier, ne detyronin në thonjëza gjithmonë, në familjet, familjarët tanë, miqë tanë, të cili mundoj realisht në ndimonte, të supportonte të këtë puna jonë. Këtë bënim transporti, ne ishim shkollë, normalisht të viti i parë fakultetit, dhe ne ishim në atë idejnë që duhet ndjekim normalisht shkollën, dërri në fund, dhe ishim prindri që thonë, nuk ka problem, në shkonin shkollë, e presim në personin, e nëzirim ne, gjithë gjithë, dhe thënë ka që më dim nga. A ka patur në një person që nuk i ka pëlqyer dhurata dhe ka kësyrë mbrapsht? Për të këthyër nuk besoj, po thjesht ato që nuk vind t'i marrin një porosisin dhe në fund, jo po më doli një fund, jo po diska e tjel, po. Janë disa persona që për një arsye, ndoshta dhuratën ndoshta akoma se kam parë, sepse ne lajmërojmë thjesht porosia është gati, mund t'i një të rishni kur të doni. Janë disa persona për një arsye ose një tjetër, mund t'jetë leku ose mund t'jetë diska tjetër, thjesht i moment të bukur të bëjnë dhe blog me dje. Instagram. Të paguajmë për para njërë. Nuk e duam atë pjesë, në fakt. Nuk duam që dhe njërësit të imponojmë që ti duhet të vishë të marrë shpa tjetër. Ne e mbi gjitha është i punë që ne bëjmë e shumë kënajtësi dhe që ofse në fillime kishim shumë problem këtë pjesë, tani kemi lënë normalisht një farë mënyrë në dorë të njërësve. Qështili e vendos vedi, ku shqipon për rësi normalisht. Ku e shini, këtë pasion që ju keni në këtë moment, ku e shini të shkojnë në të ardhen? A e shini këtu fokusin tuaj, apo ju do të merni një me infermjerin dhe pasaj kjo do të ngellet vetëm në kuadrin e një? Personalisht, kam bërë një shkollë normalisht 5 vjetë, bashkë me masterin, por që të pakte në për në Shqipëri nuk është e shot të ardhen në time atje.
Tek infermeria. Tek infermeria. Edhe jashtë nuk dua për shkak se kam dëshirë ta zhvilloj të ardhmen time këtu, familjen time kam këtu dhe. Po çfarë bëra atë shkollë 5 vjet? Atë pyesin që të qitë pak. Po realisht nuk është punë shumë e bukur, e vlerësoj shumë, e adhuroj. Por që ndoshta duan edhe pak vite që të shkoj deri aty ku ne duam, që të vlerësohemi ashtu siç duat, sepse profesioni infermierist themi drejtë nuk është aq i vlerësuar sa duhet. Dhe në klinika private nuk është aq i vlerësuar? Është e njëjta gjë. Është e njëjta gjë. Normalisht. Çfarë mund bëni ju për shembull? Ne kemi mund bëjmë ne. Standard. Jeni nisha të dyja, po mund shumë të thoha mund të hapim një gjë tuaj për shembull. Po normalisht, një studio kemi shumë qejf të hapim që çdo gjë të zhvillohet akoma edhe më tepër, se vetëm kaq. Por që... Ti Armel nuk e shë vetën në infermjeri? Unë infermjeri jo, të them të drejten. Një deg ndoshta që është pedagogia po, prandaj e mbylla edhe 5 vjeçarin, por që infermjeri e infermjeri nuk besoj. Kam ide shumë të bukur t'ja them. Ju të dyja, që hapë një kështu një biznes një field të bërri të këture gjërave që bëni, e një gjithë kosë më uniformën e infermieres. Po dhe po... Bëjmë dhe shumimi e kësa urat. Po, do bëjmë dhe injekcione, po, dy në një. Mi injekcione të kësa natyre, kuptone, dhe që shusër së teatrale. Dhe bëjmë dhe fashë bëjmë në Instagram, dhe që dhe nëjë gjë ju bëjmë të veçanta. Pak që uniforma e punës është uniformë Faleminderit për idenë. Vajzaj, faleminderit shumë që ishit me ne sot. Faleminderit juve. Edhe përveç se shumë të bukura, edhe shumë të mençura, kështu që ju urojmë që me këtë nisëm të vogël ndoshta tani, të arrini shumë lart në ta. Faleminderit. Lart më lart, po shumë bukur këtu. Ne kemi këtu infermierësh. Më pëlqen shumë që janë infermierë, është seksi, po është njëkohësisht të bën kështu të ndihesh të intimidon se bukur, është infermierë. Do të bëhet gjëra arti, nuk di.